країни, меблі вщенту, мої дорога. А в скрині про попле, про мін, про штитин, про університет. Про та мудр та кечен, про та фітуар та артна, чи про та дога. А варсиї велірі. Të rallë janë intelektualet të cilët me tërë potencialin akademik dhe politik ishin në shërbim të plot të intereseve madhore të popullit. I till ishte profesor doktor Ejub Statovci. Ai kalen shumë vepra, por më rëndësishmja ishte ajo edukimit të rinis son dhe ndërtimit të Universitetit të Pavarë Shqiptar të Prishtinës në rrethana okupimi. Profesori i së drejtës civile dhe i së drejtës pronësore në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës, intelektuali për masave ndërkombëtare, rektori e arkitekti i Universitetit të Pavarur të Prishtinës, profesor doktor Ejub Statovci, është lindur më 16 prill të vitit 1940 në Prugovc të Prishtinës. Shkollimin fillore ka kryer në Besi, kursat të mesëm normalen në Prishtinë. Në vitin akademik 1961-62, ka filluar studimet në Fakultetin Juridik të Universitetit të Zagrebit, të cilat i ka përfunduar në mars të vitit 1966. Në vitin akademik 1968-69, Ejub Statovci është regjistruar në studimet postdiplomike në Fakultetin Juridik të Zagrebit, të cilat i ka mbaruar duke magjistruar në qershor të vitit 1971. Duke synuar për herë që të angazhohet në jetën akademike, në vitin akademik 1970-71, Statovci është zgjedhur asistent i Fakultetit Juridik-Ekonomik të Universitetit të Prishtinës për lëndët civile, ndërsa pas dy vitesh, si docent është autorizuar që të mbaj ligjërata nga lënda, pjesa e përgjithshme e së drejtës civile dhe e drejta pronësore sendore, si dhe nga lënda e drejta private ndërkombëtare. Ndërkaq, temën e disertacionit të doktoratës e ka mbrojtur me sukses në Universitetin e Ljubljanës më 19 qershor të vitit 1974 dhe kështu ka fituar shkallën shkencore doktor i shkencave juridike. Në vitin 1975, Ejub Statovci është zgjedhur profesor in ordinar për lëndën e drejta civile dhe e drejta pronësore sendore, kurse pas 5 vitesh është zgjedhur profesor ordinar në Fakultetin Juridik të Universitetit të Prishtinës. Me profesorin Ejub Statovci kam punuar një kohë të gjatë që nga viti 1970. Profesori Ejub Statovci është dalluar për nga sjellja e tij, për nga përkushtimi i tij, për nga puna e tij. Këtë amfiteatër si student i tij, mendoj se sot ditën në mërkurë në orën 8 mbaj këto ligjërata, po ne ishim pak errët, por ajo është studi i tij dhe ne kemi qenë me admirim që kemi përcjellur, dhe për ligjëratën e tij, për mbajtjen e tij, do të thotë ja ka qenë një prej profesorëve që ka pasur mendim të qartë juridik, ka pasur ide të qartë dhe mendoj që fjalët e tij, shkrimet e tij janë edhe së bazament për sistemin juridik të Kosovës. Mund të them se ligjëratat e profesorit Statovcit ishin një miting në minatur. Jam i bindur që kanë qenë të pakt ata student të fakultetit juridik të vitit të dytë që nuk i kanë përcjell ligjëratat e tij. Madje nga provoja unë kam parë se ligjëratat e tij i kanë përcjell edhe shumë student që nuk ishin student të fakultetit juridik. Tër jetën ja dedikoi akademizmit dhe jetës universitare, duke u shkolluar në universitetet me renome në Zagreb, Ljubljanë, Harvard, Cambridge, Oxford, Sorbonne dhe Tiranë. Unë jam punësuar në fakultetit juridik në vitin 1976, natyrisht me nënshkrimin e profesorit Ejub Statovci, kam marrë si asistent i fakultetit juridik. Ka qenë një personalitet i cili ka vlerësu kualitetin, respektivisht ai ka ditë të zgjedh, ka ditë punoj, ka ditë jetoj gjithë jetën me një farë modestie, me respekt, edhe vetëm anën e ndershme dhe punën e ndershme
e ka respektuar. Ka qenë gjithnjë i qetë. Ka pas një ekuilibër të mrekullueshëm, të veçantë të vetin, si njeri dhe ka qenë shumë stabil. Dhe interesant, këtë ekuilibër, këtë stabilitet, ka pas aftësi ta bartë, ta transmetoj edhe të tjetëri. Babin e kujtoj në radhë të parë si një baba jashtëzakonisht të dashur, si një baba të përkushtuar ndaj familjes, ndaj meje dhe dy motrave të mia. Babi ishte adhurusi pashoq i librit, ka qenë edhe adhurusi madh i artit dhe i muzikës klasike. Profesor Ejub Satovci ishte ndër autorët kryesor të Kushtetutës së Republikës së Kosovës, e cila u miratuan nga delegatët e Kuvendit të Kosovës më 7 shtator të vitit 1990 në Kaçanik. Profesor Ejub Satovci kom pas derin ta njoftoj pas dy korriku deklaratës, kur u vendos që në këtë objekt në katin e parë të organizohet hartimi i Kushtetutës Kaçanikut. E prezentu në Jupin, profesor në Jup Satovci, si organizator këtë grupit ekspertë. Këtë grupit ekspertë, i po derim me 7 shtator, këtu është punua, ku ka punu, po thujës në 24 orë me komplet ekipin. Ai e morë për Sipër dhe e përgatiti atë preambullin e Kushtetutës e Republikës Kosovës. Jo si loj parathani që është bazë ideologjike, politike, juridike. Në basën derin, ta kem në dorë dhe rastisht kom pas një aparat të mirë të parën kopje që e ka boj aparat ka qenë faqa e Kushtetutës dhe komplet Kushtetutë ka qenë njëkut. Regjimi policor serb pas suprimimit të shumë institucioneve të Kosovës planifikoi edhe mbylljen e Universitetit të Prishtinës, studimet në gjuhën Shqipe. Kështu largoi dhunshëm rreth 30.000 student dhe 845 profesorë shqiptar nga objektet e tyre universitare. Shoqata e pavarur e arsimtarve universitar dhe punonjësve tjerë shkencor të Kosovës, në mbështetje të studentëve dhe të qytetarëve nga mbar Kosova, më 24 shtator të vitit 1991, organizuan protesta të mëdha gjithë popullore në Prishtinë për të kundërshtuar publikisht mbylljen e Universitetit të Prishtinës për studentët shqiptar dhe për të sensibilizuar opinionin botror lidhur me këtë synim të Beogradit. Pas largimit të studentëve dhe profesorëve shqiptar nga objektet e tyre zyrtare të Universitetit të Prishtinës nga regjimi okupues serb, intelektualet anëtar me 28 orë të vitit 1991 u detyruan që të marrin vendime të vështira, por historike. Formuan Këshillin Nismitar për rimëkëmbjen e Universitetit të Prishtinës, ndërka që kuvendi i ri i universitetit u heqën nga Fadil Berisha në rrethanat e jashtëzakonshme, me 26 nëntor të vitit 1991 vendosi që Universiteti i Prishtinës të vazhdoj punën arsimore e shkencore në rrethana okupimi në shtëpi private, por me një vullnet e vendosmëri të jashtëzakonshme për të ecur ka e ardhmja. Po ditë kuvendi i universitetit vendosi që në kryet e Universitetit të Pavarur Shqiptar të Prishtinës të zgjidhet profesor doktor Ejub Satovci, ndërsa profesor doktor Dalia Mërllahu prorektor dhe Hashim Thaçi prorektor student, Desten Halimi sekretari përgjithshëm, kurse kryetari i Këshillit Mësimor Shkencor të Universitetit të Prishtinës profesor doktor Zenulla Gruda. E ka marrë për detyrë rrethanat kanë pru diçka të tillë, kanë sjell që ai të jetë në kryet të universitetit dhe ky është një vetmohim. Jemi të mbyllur, thoshte, diçka duhet të bëjmë për këtë rini. Në vitin akademik 1991 92, në kuadër të tij funksiononin 13 fakultete dhe 7 shkolla të larta me rreth 20.000 student, mbi 1200 profesorë bashkëpunëtor si dhe punëtor tjerë universitar. Ndonëse fakultetet dhe shkollat të larta ishin të shpëndara në 220 objekte private, shkolla fillore, institucione fetare afariste në disa lagje të Prishtinës, pa kushte elementare, pa infrastrukturë, pa pajisje konkretizimi, por me vullnetin e paepur, krahas procesit mësimor, me gjithë sfidat e shumta, realizoi autonomia politike, juridike, ekonomike, financiare, shkencore dhe profesionale e këtij universiteti. Pas disa ditësh erdha tha, ju lutem na lironi. Objektin tha se jemi në vështirësi për objekt të rektoratit.
Unë hezitua se dhe nuk ekzistojnë kushtet. Nuk ka kushte objekte si për një rektorat. Ta jo, jo në shumë bukra. Dhe kështu ndodhi, i dërzum qelsat. Rektorati ka qenë këtu dhe me disa vite në kara me profesorin e jup të kemë kontakte. A i punon të natë ditë për të mirën e universitetit dhe mund t'ju them se në ato kushte jashtëzakonisht të vështira. Në për shtëpi private, objekte private, pazyra, arriti e ju pësatot që kuptohet me bashkëpunëtorët e ti, me prorektorët dhe me profesorët tjerët, që ta funksionalizoj Universitetin e Prishtinës. Është simbolik e një universitetit pavarën, është simbolik e ngjalljes, do të jetë përmbyllës universitetit, nga serbët rinjallës ose rilindjës universitetit. Puna e profesorit Ilf Statovci në Universitetin e Prishtinës, që e kemi përcjellë shumë kushin nga afër ne profesorit të universitetit, ka qenë ndërtuar në stilin që të krijohen baza, të krijohet arsimi i mirë, të jetë i shëndetshëm arsimi, mos të jetë provizor dhe të respektohen institucionet shtetërore për ndërtimin e Universitetit të Prishtinës. Qeveria Republikës së Kosovës në ekzil, kryesuar nga dr. Bujar Bukoshi, më 10 janar të vitit 1992, miratoi dekret ligjin e parë dhe themelor për funksionimin e arsimit të lartë në Kosovë, përkatësisht të Universitetit të Prishtinës, me të cilin legalizohet veprimtaria e tij në rrethana të jashtëzakonshme dhe duke e shkëputur një herë për gjithmonë atë nga sistemi juridik komunist serboslav. Kemi punuar mbi 6 muaj në atë draftin e dekret ligjit dhe si mostër, si model të këtij dekret ligji kemi pas ligjin e arsimit të lartë të Republikës së Kroacisë. Kështu që u ndërtu, si më thonë, struktura juridike e funksionimit të fakulteteve dhe universitetit në përgjithësi në bazë të ligjit. Menihere ja ka fillu me mendu për statutin e ri të Universitetit të Prishtinës, e bazuar në praktikën dhe përvojën e shteteve përparimtare. Ka qenë detyrë parsore e profesorit, e rektorit të universitetit, që të krijohet një bazë juridike edhe për studimet themelore, edhe për studimet pasin universitare, si edhe për doktoratur. Pas zgjedhjeve të përgjithshme në universitet, me 5 korrik të vitit 1992, ku vendi i Universitetit të Prishtinës, rektor me mandat 2 vjeçar zgjodhi profesor doktor Ejup Statovcin, ndërsa prorektore profesor doktor Eshefa Debajn dhe profesor Sulejman Brymen, si edhe prorektor student Bleri Mregjën. Profesori Jup, jo vetëm që arriti të organizoj universitetin, të arin gjallë, por mbi të gjitha, mendoj që kontributi maj madhi tina do të mbetet transformimi. Në një situatë të tilë, kur të gjithë kanë mendu që universiteti asë nuk po arin të organizohet, profesori Jup ka vendosë themelet e një universiteti modern, me tendencën që të transformoj Universitetin e Prishtinës në atë kohë diçka të ngjashëm si Universiteti i Zagrebit, i Vjenës, i Jenës dhe universiteteve ndërkombëtare në Evropë. Në janar të vitit 1992 dhe në mars të vitit 1993, vetëm pse krynte detyrën e rektorit të Universitetit të Prishtinës për shkak të kërkesës drejtuar organeve të dhunshme serbe të Universitetit për lirimin e objekteve të uzurpuara universitare për studentët dhe profesorët shqiptar, pas padisë në gjyqin komunal të Prishtinës me 30 dhjetor 1992, ndaj udhëheqës serbe të komunës së Prishtinës për kundërshtimin e ndërtimit të kishës ortodokse serbe në hapësirën e cila është pronë e Universitetit të Prishtinës, rektori Statovci u dënua me 60 ditë burg, u burgos pa paralajmërim, me shkrim dhe pa të drejtë ankese, duke qëndruar 42 ditë në burg. Ishim duke ndjekur në zyrën e profesorit, kur kanë hyrë dy oficerë të policisë dhe kërkuan që të shkojnë pas tyre në një bisedë informative. Përgjigjja e tij ka qenë as e ashpër, nuk kam çka të bisedoj me juve, ju jeni në këtë shtet okupator. Sa ata nuk e kanë lënë kur qit, së më në thash, sakrificë është kjo, me qenë ti çdo 2-3 ditë në biseda informative, vaj ta bin shpirtin me dal. E atë e ban vetëm një karakter i fortë. E ka qenë gjë i madh, giganti, institucion vetveti ka qenë profesori Ejup Statovci. Familja Statovci ishte e angazhuar që të ndihmonte punën e Universitetit të Prishtinës në rrethana okupimi. Bashkëshortja e tij, profesoresha Drita, dhe vajzat Anila, Brikena dhe Ardita,
e ndihmonin edhe në shumë punë të stafit universitar. Në fakt, në shtëpi ne ishim shëndruar në një lloj zyre dhe krahas babit dhe nana ime, dy motrat e mia dhe unë po ndihmonin babin, po ndihmonin Universitetin e Prishtinës në formë administrative në punë të ndryshme që duhet të bëheshin. Autori i këtij dokumentari, Nuhi Bytyçi, disa intervista me rektorin Statovci, i ka zhvilluar në zyren e tij të dytë, në banesën e tij në rrugën Agim Ramadani në Prishtinë, ku nuk kishte asnjë siguri personale e familjare. Nga rektorët të disa universitetëve në Evropë, të asishtë në Gjermani, në Austri dhe në Ljubljana. E që farin efektet konkrete të këtyre vizitave? Më të thamë njërë me gnasi se që e kërësore për ne është që e morën në këtë zyrtare. E kjo do të për ne pranim i matë, morën këtë zyrtare nga Universiteti Jenës. Më qëndruam bërë në këtë të rektorët, dhe konkretizuam qëndrimi të me në shtimin ma vesës për bashkëpunim. Aty u qëllin dyrë në gjithë se mund të kam kështu për në të planimit të universitetit të omë në në rendin dhe këndarë. Sëpse si dytë konkret ishte vizita e jo në universitetit e Drezdenit dhe kjo është rabargje nga ratë universitetit të Prishtinës të kush vizita në Drezdenit për aksisit. Ma heret nuk kemi patë madhami në Universitetin e Drezdenit, për knesia është me marë për edhe me Universitetin e Drezdenit të arritim për e të parka në të në shkujmë ma veqë për pashkunim, që sot një pranimi ty në Universitetit të onare me ndërkuntare, oda jo edhe ma emocionale ishte në shpini i marveshës për pashkunim në Universitetin e ty të Berlinit, në cilin ma pas këmi pasën në Parmazanës, Universiteti Berlinit, në sesit në Berlin, në shkipë e universitetet e atë në mëdhaja në Evropë, ka 60.000 studentë, që për Universitetin e Prishtinës, që është një prajnë, në rëzër Prishtinës. Pas duon bane i kështu për pja sukses atë vizitën tonë në Austri. Tani, vizita këtu ishte e një randu tjetër, të mërtet nga organet shkutrove. Të përhet parë, Universiteti jonë, të në rektore, si rektore Universiteti për Prishtinë, të edhe qëtarisht nga nën kryetari qeverisë të Austrisë, që ka qëllari që li njëtën të ashtë edhe minister i shkendës edhe i kërkimeve, a i nga pëtën qëtarisht të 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 universiteti, anohat të një të në qarqit, organet shtetërorë. Ishim mësafirë të ministri të Austrijës katedrit të rëshnë lija, se du me rektorin e Universitetit të Vjenës për një në kohë. Rektorin e Universitetit të Vjenës ishte të njëtën kohë dhe kryetari konferences qita universitetet e të Austrijës, të që për ne ishte një takim shumë i rëndësishëm dhe i suksesëm, të përse bisedum në dy planën që se më të me rektorin e Vjenës, edhe për bashkëpunimin me rektorin e Vjenës, Universitetin e Vjenës dhe për shëndreti e Universitetin ndonë, por edhe ndimin që mund në koordinoj, ose akordoj gjithë se mund të mështu me gjitha universitetet tjera të Austrisë. Unë me kënë si thonë që gjithëm një bashkëpunim e dhe shumë tamë shumë që sinqerë që se mund të a ju se të orë se universitetit tonë dhe të ndihmojnë dhe këtë të pjanë. Dhe sa i ka kërë pashpunin në universitetin e Vjenës, në kërëjtës e qëtë të ashtaj, edhe të pashpunimit në universitetit të Austrijës. Profesori Statovci ka rritur që ta sensibilizoj dhe ta ndërkombëtarizoj Universitetin e Kosovës, duke lidhë shumë marrëveshje, ndër të tjera me Universitetin e Berlinit, Drezdenit dhe të Jenës. Ishte shumë i lumtur për këto arritje dhe natyrisht ai vazhdonte të lëbonte për muzikën e Kosovës dhe kudo që shkonte kishte suksese të prekshme. Nga të gjitha universitetet e Evropës dhe më gjerë, por edhe nga shtetet, është pranuar si universitet legal, legjitim. Diplomat e fakulteti e
fakulteteve të Universitetit të Prishtinës janë pranuar në të gjitha universitetet e shteteve tjera të Evropës. Ne kemi qenë në takim në Universitetin e Gracit, ka qenë një rektor Wolfgang Rauch, si sot e mbaj mend, ishte hera e parë kur na njoftën diplomat me Republikën e Kosovës dhe ishte një gëzim i tij pa përshkrueshëm. Unë dhe shumë kolegët e mi, tani profesor në Universitetin e Prishtinës, gjithsesi profesor në gjithandaj institucione tjera të arsimit lart, kemi përfituar fal marrëveshjes që profesori ju e ka bën atë kohë me vicekancelaren në Austri, gjithsesi ministrin e arsimit Erhard Busek. Sapo diplomova në vitin 93-94, vazhdova më njëherë të jem edhe asistent në universitet. Do thotë, në kohën kur nuk ishte as shpresë për punësim, shpresa për të vazhdu ishte pikrisht punësimi në Universitetin e Prishtinës si asistent. Unë kam vazhduar studimet e doktoratës dhe më është nësrifikuar diploma, si kurse të kisha diplomuar në një universitet tjetër evropian. Dhe kjo diplomë ishte diplomë e Universitetit Prishtinës nën Republikën e Kosovës dhe me nënshkrimin e rektorit e Jup Satovës. I vinte të mirë se diplomat tona po pranohen në Evropë. Më kujtohet takimi kur shkum bashkë me profesorin e nderuar Bajrosh Bytyqin, te rektori, për të njoftu, për t'ja dëshmu vendimin që kishë marrë nga Universiteti i Vjenës. Ishte një takim shumë ngrohtë, shumë pozitiv. Tregon një personalitet që kishte ai edhe nga aspekti përmbajtësor, profesional, akademik. Më kujtohet gëzimi dhe entuziazmi kur mernim ponat faks në shtëpi, mernim mirënjohje, përkrahje, përgjegje pozitive nga një nga universitetet botërore ose institucionet e ndryshme, arsimore, shtetërore. Ma ndaj unë basë një kohë vazhdova studimet edhe punën në Universitetin e Vjenës për teknologji. Në ndërkohë ne atje ndërtu ma ndaj një rjetë në departamentin ku isha, fillum të krijojmë një rjetë universitare në Evropë, në fushën të e inxhinierisë dhe teknologjisë, dhe në një relacion të tillë vendosim që ta vendosim dhe Universitetin e Prishtinës në një rjetë të tillë. Ka qenë stimulus jashtëzakonisht i madh i gjeneratave të reja, i njerëzve të ri. Po ai ka përkratë gjithë gjeneratën e re dhe asnjëherë nuk ka shtrigu prej tjerëve se mundet me ndodhë konkurenca apo diçka tjetër. Ai i gëzoj shumë dijes së studentve, i gëzoj shumë provimeve kur e tregonin një dije solide ose diçka të lartë, të veçantë, dhe kjo shprehej edhe në fytyrën e tij, edhe në gjendjen e tij shpirtënore në këtë rast, dhe këto e bërinim edhe ne, familjarët, kur vinte në shtëpi. Universiteti i Prishtinës ka zhvilluar bashkëpunim të ngushtë edhe me Universitetet Publike të Shqipërisë, veç masmatët të Tiranës dhe në bazë të marrëveshjes me to, qindra student nga Kosova janë regjistruar në këto universitete. Më 28 qershor 1994, Senati i Universitetit të Prishtinës në bazë të dekret ligjit për shkollimin e lartë shpalli zgjedhjet e reja në këtë institucion për rektor, antar të Senatit, për dekan të fakulteteve dhe drejtor të shkollave të larta. Në mbledhjen konstituive më 20 korrik të vitit 1994, Senati i Universitetit të Prishtinës kryetar zgjodhi profesor doktor Feta Jagxhiun. Po këtë ditë në mbështetje të 19 organizatave të arsimit të lartë nga 20 sosh, zgjodhën sërish profesor doktor Ejup Statovcin rektor. Ndërkaq më vonë me propozimin e profesor Statovcit, Senati zgjodhi edhe prorektorët, profesor doktor Ahmet Gecën dhe profesor doktor Emrush Gashin. Kemi qenë edhe shok, edhe koleg, por edhe kemi ditë pak a shumë njëni tjetrit mi sugjeru se profesori e jep ka qenë një njëri i kulturës, apo patriot, guximtar, që ka fillu një etapë të re në Universitetin e Prishtinës. Mund të them se është një personalitet unikat i historisë së re të Kosovës, për shkak se ka vepruar në rrethonat
unikatet e historisë së Kosovës dhe për shkak se ju ka përgjegjë më së miri këtyre rrethonave si rektori i Universitetit të Prishtinës. Emri i profesorit Jup Statovcit lidhet me mbijetesën e arsimit shqiptar në Kosovë. Rifillimi i Universitetit të Prishtinës në vitin 1991 në kushtet e okupimit është një përpjekje titanike e pa imagjinueshme sot, e pa përshkrueshme sot, e rrjedhimisht e paçmueshme gjithmonë. Andaj figura e Jup Statovcit shënon këtë intelektual të jashtëzakonshëm të Universitetit Prishtinës, që dijen dhe kontributin e tij shkencor e kombinoi në mënyrë të përsosur me vendosmërinë e tij politike dhe me udhëheqjen e tij larkëpamëse. Ka pas atëfar si temat bagazhin akademik, të cilin e ka orientu dhe e ka zhvendos në interes të themelimit të universitetit në okupim. Ai thoshte se universiteti është gjithçka për një popull i cili pretendon të jetë i lirë dhe i pavarur. Dhe ajo që u bën vitet 90-ta për të organizuar universiteti i pavarur, i lirë i Republikës së Kosovës, ai e lidhte këtë koncept me vetë idejnë e ndërtimit shtetit të Kosovës, pavarësisë dhe shtetit të Kosovës. Nuk e haroj asë njëherë atë thënjën e ti, se theke pa universitet nuk ka shtet. Kur e ke universitetin, e ke shtetin. Në vejim të ndjekim një fragment nga një intervist që kam zhvilluar me rektorin e Jup Statovci, lidhur me funksionimin dhe rezultatet e Universitetit të Prishtinës në Kosovën e Trazuar. Kushtet dhe rrethonat në cilat është zhvilluar vendbëria e Universitetit të Prishtinës gjatë vjetëve të fundit, sa është dëshmuar vendosmëria e inteligjencisë dhe të popullit tonë tërsi për jetësimin e plotë të pavarësisë së Kosovës. Sa i takon Universitetit më të dhamë sa i punon në kushtet të jashtëzakonshme si kundër liniju. Me qenë se që nga vitin 1991 regjimi serb okupoi objektet e universitetit dhe ne qenë të shtënguar që punën të vazhdojmë në kushte pjellë private. Ju në rritu në popullit dhe ajë me fisni krinjë dhe zemë e gjërsin e ti në bërë këtët e mundshme. Që nga ajo kohë dhe pse punojmë në kushtet, që është pa imaginuar në historinë e universiteteve. Diplomuan 5250 student. Numri i arsimtarëve u rrit dhe tani kemi 1158. Numri i studentëve është në rritje. Vitin akademik që shkoi kishim 16550. Vendosmëria e simdhënësve, studentëve dhe popullit për të ndërtuar universitetin është një prej atyre karakteristikave kyçe që dëshmon se kur ekziston vendosmëria e të gjithëve dhe inteligjencë, si kundër thoni ju, mund jo vetëm të rezistohet, por dhe të mposhtet okupusi. I qitha është të rëndësishme, thëmë se qenja universitetit pande i urujt. Universitetit vazhdo i punën pande prej. Arriti që për hertë partë bëj institucionalizimin juridik të ti, duke fiksuar autonomi dhe pëmërsi si institucion shtetëror i Republikës Kosovës. Për hertë partë në zori ligjin e vetë dhe këtë ligjin me koncepte evropiane, me të cilin një herit universitetit pande i po dhe sekundar thënë një inteligenca, bërë konkretizimin e zbatimit të kushtetutës të Republikës dhe krije vetën se një institucion i pëmarë me veqëri dhe me specifikat e vetë. Dhe në të kushtë bërë reformimin e vetë në frimin e ligjeve evropiane dhe të dekret ligjit tonë. Diplomuan, magjistruan, doktoruan, shumë kuadra. Pile, a
arritin që kuadrat tona dhe të masin forcat e tyre shkencore me të tjere. Më të thëmë se kuadrat tona botojnë tani edhe në revistat, më merën në mjejën botërore dhe në të kushti e zakonisht të rëndë. Bite gjitha mund të thëmë se koncepti universitetit tani shkon në konceptin e universiteteve europiane dhe botërore. Dhe për kundër të gjitha kushteve të randa të shtira se kundër e Shqipëni. Universiteti gjithë vetë vetë. Formoj vetë vetën e një institucion, plëtsisht për në shtetëror, autonom, kontar, që për të kontarme. Dhe të shkencës edhe të edukimit edhe të kulturës, për dhe të popullet cilët i takon. Universiteti në atë kohë shifte si kalo, ku mbrojë interesi kombëtar, po ku ofrohej dije dhe shkencë. Vizioni tina për të transformuar universitetin atë që ne njohim sot dhe kemi sot, buram pikrish prej vizionit dhe konceptit që profesore Jup e ka nisë në një kohë jashtëzakonisht të vështirë, në një kohë të mbijetesës, por në një kohë dhe transformimit që ne sot gëzojmë. Profesor Jup Statovci gjithmonë përkrah të iniciativat e guximshme të studentëve të Universitetit të Prishtinës. Ai i konsideron ata si partner të barabartë në ndërtimin e universitetit. Rektori Statovci ishte shprehur me sinqeritet. Studentët janë të universitetit dhe universiteti është i tyre. Ndërtimin e universitetit gjatë këtyre viteve e kemi bërë bashkërisht. Delegacioneve të shumta të huaja, u thonim se kjo gjendje amollie në Kosovë mund të lëviz nga studentët dhe rinia. Në pyetjen se ku do të jetë rektori, përgjigja ishte, me studentët. Erdhi koha që rektori pa hamendje shkoi me studentët e universitetit. Në vitin 1997, erdhi një grup i ri në krytë studentëve. Me ardhjen e Bujar Dugollit në krytë studentëve, ja fillon me ndryshu qëndrimi gjithsesht raportet me studentëve dhe rektoratit. I bëra me dije rektorit qëllimin që ne e kishim si levizje dhe si grup studentës që i fituam zgjedhjet dhe e morëm në drejtim organizatën studentore. Ai me tha që në rast se janë këto qëllime të vërteta dhe në rast se ju jeni të pavarur nga ndikimet e grupeve ndryshme politike partijake, atëherë mbështetjen e rektorit, mbështetjen time e keni të plotë në këtë rrugë. Me takimin me rektorin, ata u deklarun që janë që të shtynë për para qashtjen jo vetëm mësimit, por edhe anën politike për Kosovën kësisoj. Edhe propozun që të përgatitet një protest. Me studenta ka qenë shumë i afërt dhe nanën e tyne, se të ke këta e në tri, këta i duhet me jep vullnet për krahje, që këta me pas një mbështetje. Dhe kjo për mu ishte jashtë zakonisht e rëndësishme, sepse ne edhe ishim të ri dhe mund të bënim gabime në hapa në organizimin e levizës tonë, dhe mbështetja e një intelektuali, një udhëhecit universitetit, një njohës të mirë, të rrethanave, të drejtave njeriu, të drejtësisë në përgjithësi, ishte një diçka e jashtëzakonshme për ne. Para takimeve të rëndësishme të cilat i kemi pasur atko me figura të rëndësishme diplomacisë euroamerikane, jemi konsultuar, jam konsultuar me profesorin e Jup, dhe ai zakonisht është kujdesen fjalimet tona, në prezentimin tim, të zënë vend aspekt juridik i drejtës ndërkombëtare, meqense luftohej për arsimimin si e drejtë universale e njerëzve, luftoj për paqen si e drejtë universale, luftoj për lirin si e drejtë universale e njerëzve. Ai e deklaroi mbështetjen dhe tha që për hir të kolegëve dhe të universitetit, ne e dim që lëvizja është e juja, buron nga ju, ju e keni përgatitur, por tash për t'i dhënë karakter më të përgjithshëm kësaj lëvizje, për ta bërë lëvizje edhe të studentëve edhe të profesorëve, atëherë duhet ta shtrim ndikimin dhe të marrim mbështetjen edhe të profesorëve. Për
lëvizjet e studentëve, duke e përfshirë atë vetë si njëri nga bashkëpunëtorët dhe protagonistët kryesor në mbështetje të iniciativës, idesë, edhe zbatimit të asaj ideje pra për protesta paqësore në atë kohë për kthim në objektet tona universitare që në fund fundit ishin vetëm një mbulesë për kërkesa më të thella politike në Kosovë. Profesor Eustatovci e ka pasur vullnetin për sinë studentët, e ka pasur edhe guximin për sinë studentët, mirë po e ka pasur edhe mendimin më të thellë e më të pjekur se sa ne studentët. Kështu organizuam edhe Këshillin Organizativ Protesta, që ishte prej 9 antarëve, që 5 ishin student dhe 4 profesor, mesin e tyre ishte edhe rektori Eustatovci, edhe kryetari senatit. Në atë kohë, zhvilloheshin shumë diskutime, debate të ndryshme, a duhet të mbahet ajo protestë apo nuk duhet të mbahet ajo protestë. Më e vështira për ne në rektorat ka qenë deklarata e presidentit Ibrahim Rugova, i cili ishte ka ngulsh kundër fillimit të protestës, mbajtjes së protestës. Dhe në atë kohë presidenti i Kosovës dhe kryetari i LDK-s ka sugjeruar që të shtyhet protesta prej një tetorit për një datë tjetër. Edhe rektori, si rektor, tha une e kom dhonë më shpremtimin, une do të dalë kush është urnoni, se cili e ka punën e vetë, përgjigjet për punën dhe mos punën. Bashkë me kolegun tim, Qani Mehmedi dhe kameramanin Jusuf Rizvanoli, kishim intervistuar edhe lideret e lëvizjes studentore të Unionit të Pavarur të Studentëve të Universitetit të Prishtinës me përfaqësues të tërë spektrit politik shqiptar, duke përfshirë këtu edhe Adem Demaçin, akademik Recep Qosin dhe përfaqësues të diplomacisë amerikane dhe evropiane. Në një intervistë të gjerë dhe speciale të cilën e kisha zhvilluar me rektorin Ejup Satovci në fund të shtatorit të vitit 1997, për një emision special sensibilizues për televizionin shqiptar në Tiranë në prag të protestave studentore të 1 tetorit 97, ai kishte shprehur mbështetjen e tij të parezervë për organizimin e protestave me kërkesën e vetme lirimin e objekteve të uzurpuara universitare për studentët dhe profesorët shqiptar. Pesoj emisionin dhe të mitohat në shtë në vigilin e fillimit vitit akademik. Atër të më lejohat që në rastin e fillimit vitit akademik, të them se kom knasin që studentët e mësimdhënësve të Universitetit të Prishtinës që dëshiroj një vit të mbarë shkollor dhe që uroj sukses në nëzënje në studime, në punë të frutshme e kryuse, në institucionalizimin dhe të vazhdushëm shtetëror të një universiteti autonom dhe të pambarur, në transformim pas vrapse në një universitet modern të kohës e të avansuar, një universitet ndërtus në ngjitje drejt lartësive të pretendueshme edukative, mësimore, shkencore dhe kombëtare. Uroj gjithashtu që nisma dhe vendosmëria studentëve më shtetur plotësisht nga mësimdhënësit e universiteti, që këtë vit akademik të përurojë me protesta pasore për të liruar ndërtesa tona, të ndërtohat me sukses. Protestat janë të studentëve, por shprehë bindjen time se edhe populli, prindrit, subjektet, institucionet, asocionet e tjera, do të dalin masivikisht për të mbrojtur anash studentët që protestojnë qetësisht, duke të reguar pjekuri dhe të respektojnë çdo gjë që studentët e kanë planifikuar dhe që do të zbatojnë, duke respektuar porosit e studentët. Kjo mas e miri do të kontribuon dhe suksesit të protestave. Uroj që të tregojmë pjekuri, nivel e civilizim. Duke përmbyllur më lejoni që të drejtohem mësimdhënësve dhe studentëve, duke ju përkujtuar se krijimi më i vlefshëm dhe më i nderuar
është krijimi për popullin, për rinin, për shtetin, për universitetin. Të jetë edhe ky vit akademik në funksion të krijimit. Të punohet me vendosmëri, me përkushtim, me dashuri e ndërgjegje, pa hile, për të mundur të keqen, për të fituar të ardhmen që pretendohet, pavarësinë dhe lirinë. Ta urojmë këtë gëzuar. Me 1 tetor të vitit 1997, Lagja Velania ishte në qendër të vëmendjes së opinionit botëror. Me ngjesh po vinë pe organe masave të mëshme, që skuzoni kështu me bohe, anke këteje që informatat po bisedat po bohen, edhe ata dulin me kështim. Tani edhe një përfaqësues tjetër, si vërejtja fundit atë, nëse nuk largoheni do të marrim masa, tha rektori si gjithmonë, tha, ne ke marrë këtë detyrë dhe do të kryjmë ashtu si duhet dhe si mundemi. Rektori Statovci botërisht rezaton të qëndrim dinjitoz, akademik, kombëtar dhe patriotik, teksa po marshonte mes liderit shqipi studentor, pasuar nga mbi 20.000 student dhe profesor universitar, të cilët marshonin stoikisht gjithandej në rrugët e Velanis së kryeqytetit të Kosovës. Rektori ishte i diagnostifikuar një smundje të rëndë dhe me gjithatë vullneti ti dhe angazhimi ti nuk e ndalnin tjetë bashkë me studentët. Vitin 1997, unë besoj që ka qenë koha e fundit që Kosova të ngritet dhe si që ka ndodhur nga hera, edhe në vitin 1968, edhe në vitin 1981, edhe në vitin 1989-1991, kanë qenë studentët ata që kanë prirë, por kësaj radhe, pazakonshëm, në ball të asaj proteste, bashkë me studentët, e në mes, në qendër, edhe politikisht, edhe fizikisht, ka qenë profesori Ejup Statovci. Si rektori në Universitetit Prishtinës, kontribuoj që para botës dalim si komb shumë mirë i organizuar, pra si universitet shumë mirë i organizuar, dhe këtu meritat e tina janë të pakontestueshme, për shkak se pat fuqit për krajës ti nuk do të dilnim unik student dhe profesor, ashtu si që dalem. Absolutisht, rektori Statovci ka qenë me, se tuash ajo, pjesa mbështetëse vendimtare, me qenë se për herë të parë duket gjatë historisë, universitetit dhe rezistencës që në ka bo universiteti, ishin bashkë universiteti, profesorët, rektori dhe organizata studentore. Kosova ka kalu faza edhe më hershme të protestave, mirë po, në ato kona ma pak kanë qenë për krahun nga elita e Kosovës, si që rasti i 1 tetorit, kur profesori do të ka qenë kryet protestave dhe ai kryesori, motivusi i studentve, po dhe i vetë profesorve, kolegve të ti. Pa profesorin dhe protesta nuk do të kishte efektin edhe suksesin që e ka arrit. Asnjë profesor i Universitetit Prishtinës nuk ka munguar atë ditë në protest. Gjithë kanë qenë tokë me studentët e tyre në ballë të cilës ishte rektori i universitetit, Ejup Statovci. Ne kemi marshuar disa qindra metra në lagjën Velania, në rrugën që tash e mban emrin 1 tetori, dhe në fund të asaj rruge, teksa ishim nisur drejt qendrës së qytetit, një kordon i policisë speciale të Serbisë, na e blokoi rrugën, e pas ti ndodhe një autoblind. Kur fillon para përgatitjet për të bërë intervenimin nga ona policisë,
Unë isham krah për krah me rektorin dhe mu për shkak të gjendjes tij shëndetësore, më dhemte në rast se tash do të fillojnë ose do të na shkelin me atë tangsin që ishte para nesh dhe ata filluan të lëvizin dhe në atë moment i kam thënë rektor si do të veprojmë. Tha Bujar, tha vetëm sipas platformës. Atëherë tha shoku, në rregull, jemi ulur. Jemi ulur dhe kemi pritur momentin kur makineria do të shkel mbi ne. Do të thotë, edhe ka lëviz, kur është ndalë makina e policisë, tha, a e sheh që ne jemi më të fortë se ta. Me një tetor para kordonit policor, u afru një prej gazetarve tonë të asaj kohe, dhe po e pyetë rektorin Statovci, zoti Statovci, çfarë po ju shqetëson në një moment, ju e dini, ne jemi ishim përballë kordonit të armatosur, policor, serbe, tjera, a e tha në këto momente vetëm pikat e shiut. Në ato momente kur ne jemi ullur, nuk kam vënuar shumë dhe kanë ndërhyrë forcat policore e agentët e sigurimit serb. Në disa skena duke kapur zhagje dhe rektorin, Satovci, prorektorin Gica, Albinin, dritonin, dërsa me mua ta veprun me një farë kordonit mbyllur dhe fillon aty duke me goditur. Aty janë rrahur Bujar Dugolli, Driton Laqi, pastaj Lulzani Akgjiu, Milot Sokaj, unë, Ahmet Geca, Hajrulla Koliqi, Elir Dugolli, Muhammed Mavraj, dhe më thonë që të gjithë janë keq trajtuar, disa prej neve edhe kemi qenë të arrestuar. Më një tetor të vitit 1997, policia serbe kishte arrestuar rektorin e JUP Statovci, prorektorin Ahmet Geca dhe disa prej liderve studentor. Në arrestuan, në dërguan në mbajtje në stacionin e policisë në Prishtinë, dhe gjithve aty që ishëm nga organizatorët. Torin mu edhe këta studentat, edhe na morën në gjipë aty të përgjakun, dikush ma shumë, dikush ma pak, esende, na qunë aty mrenda, na mbajtën e përzyre, kur edhe urndi, thanë, ta shtu përna thrasin se ka një vendimiri që po merëm i veshë. Rektori Statovci nuk ishte pranuar të lirohen nga policia serbe, pa u liruar studentët dhe profesorët të cilët ishin arrestuar. Unë isha normali gjakusur nga maltretimi dhe e pash reagimin, dhe më thonë, shumë shqetësus që e kishën ftyrë rektori, edhe ju tha që a i keni bërë kështu. Adhe, kjo nuk ashtë ta veprim i mirë njerëzor, ju po i shkelni drejta tona, ju s'po lejani me protestu. Çdo gjë që ka të bëjë me student, unë e marr përgjegjësi. Dhe tha du të mi liroj student, tha i liri zoti Statovci me dal nga organet e policisë, tha, sepse këta nuk janë minorë. E kish fjallin për mu. Jo, tha, nuk dal nga zyret e policisë, tha, pa mi liru në gjithë studentet. Dhe rrinte aty. Dhe në një situatë të tillë, profesori JUP Statovci ju tha atyre sigurimcave të Serbisë që o do shkojmë të gjithë o asnjëri. Ne nuk shkojmë e ta lëmë bujarin në duar tuaja. Pra, profesori JUP Statovci nuk dëshironte të dilte nga stacioni i policisë pa kryetarin e Unionit Pavarës të Universitetit Prishtinës asë kohë Bujar Dugollin. Kur po dojmë me dalë, tha rektar, unë në një jo. Rektori tha, jo, tha, unë i mrami, tha, se unë jam këtu, edhe prindi tyne, edhe profesor, edhe rektor. Ne e dinim, por edhe ata agentët sërb e policët sërb e kuptuan që ky jo vetëm që nuk është rektor e profesor i zakonshëm, por nuk është asë njeri i zakonshëm. Pra, është një njeri i zakonshëm. Edhe kërshi kësoj këmgullësie, ata u zbrapsën. Edhe lëshuan pe, e na lëshuan të gjithë neve. Protesta ka qenë shumë rëndësishme. Tregoj se ka kush e mbron Kosovën, Rinia, Thrit. Gjithçka ka qenë e realizuar me parimet e mosdhunës, dhe me qëllimet tona të qarta, ku ne u thoshim të gjithve,
merë një frimë si kur ne, kërkonim që të hynë rezistenca jonë në një fazë të re, në një frymarrje të re, në një ritëm të ri, gjithsesi aktiv. Pas protestave madhështore studentore të 1 tetorit 1997, në deklarimet për mediat shqiptare dhe ndërkombëtare, rektori Statovci kishte përgëzuar studentët dhe profesorët, si dhe mbar popullin për mbështetjen e kërkesave të drejta të studentëve. Pas 1 tetorit vitit 1997, hymë në një etapë të re, të rezistencës aktive të popullit shqiptar të Kosovës për çlirim nga okupatori. Vendosmëria e studentëve dhe profesorëve të Universitetit të Prishtinës në krye me profesor Ejop Statovcin bëri që regjimi okupues serb të lirojë objektin e ri të Fakultetit Teknik dhe me 1 tetor të vitit 1998 studentët dhe profesorët shqiptar vitin e ri akademik e filluan në objektin e tyre. Të dashur kolegë, student, arsimtar, dhe gjithë që mi të përnishëm. Keni fatin që gjenerata e parë pasa vitësh të kthehen në këto lokale të cilat janë tona dhe të cilat do të mundohemi të shfrytëzojmë dhe të trashëgojmë ashtu si duhet. Si po shihet, kushtet janë shumë të vështira, por mendojmë që bashkarisht me punën e gjithë bashkëm, me angazhimin dhe ndihmën e të gjithëve do të kalojmë të gjitha pengesat. Nga ona e universitetit, nga ona popullit, e kemi mbështetjen dhe këte duhet ne të arsitojmë me punën dhe angazhimin tonë. Universiteti i Prishtinës padyshim ishte bazament i rëndësishëm në themelimin e shtetësisë së Kosovës. Studentët dhe profesorët e tij ishin në ballë edhe të rezistencës armatosur të popullit shqiptar kundër Serbisë, udhëheqën nga ushtria çlirimtare e Kosovës. Ishin protesta studentore të 1 tetorit të vitit 97, të cilat të bën kthesën në mundin e frigës, duke i paraprirë edhe luftës frontale të ushtrisë çlirimtare të Kosovës kundër Serbisë. Pikërisht studentët e këtij universiteti u bashkangjitën ushtrisë shqiptare të Kosovës dhe ishin në krye të drejtimit të luftës sonë shqiptare deri në shërimin përfundimtar të Kosovës dhe largimin e Serbisë nga Kosova. E profesor Statovci shpesh thoshte, liria nuk vjen vetvetiu, atë nuk ta dhuron askush, aq më pak okupatori, atë duhet fituar dhe duhet marrë me mund. Pra asnjë i ri apo e re, po madje edhe të tjerët në moshë të mesme ose të shtyrë, kur e shihnin profesor Ejop Statovcin, edhe inkurajoheshin, e dikujt mbase edhe i vinte turp të mos guxonte sa të pak. Me të skrahasoheshin dot, mirë po, megjithatë, është shumë rëndësishme kjo e ke shembull. Sepse edhe nëse nuk e arrin, e ndjek. Dhe vesh kjo ndjekja e shembullit krijon atë energjinë e nevojshme popullore për kryengritje e përshlirim. Pasi që nuk ka qenë më rektor, ai ka ushtru detyrën e mëparme të profesorit, shpesh kthej të kun në zyrën e botës së re, pas ligjëratave që i mbante, dhe kishte një preokupim, një interesim shumë të thellë për zhvillimet e ushtrisë qirimtare të Kosovës, që u shfaq në atë kohë, dhe shquaj për nuhatje shumë të sakt të rrethanave, por edhe të ideve. Dhe me pas ka qenë shumë i lumtur, kur vërtit zëdhënësi i ushtrisë shqiptare të Kosovës u shfaq dhe ushtria shqiptare e Kosovës duke gjithë një me shumë si një strukturë e organizuar që dhe të garantonte lirinë e Kosovës dhe në të ardhmen strukturën që dhe të udhëheqë shtetin e Kosovës. Pjesëmarrja e të rive në rezistencën aktive, edhe të parmatosur, edhe të armatosur, kundër okupatorit e pushtusit sërb, është shumë e inspiruar prej këti shembulit të profesor Statovcit. Sigurisht që veprimtaria e profesorit ka qenë ndërkryesorët dhe një shtys shumë e madhe që rinia studentore të bashkangjitet u shqipës qëllimtare të Kosovës. Gjatë luftës e ushtrisë së qlirimtare të Kosovës, 342 profesore student të Universitetit të Prishtinës ranë dëshmore martir për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Për fatin e tij të mirë, profesor Statovci arriti të përjetojë ditëlindjen e parë të Kosovës së çliruar me 12 qershorë të vitit 99, për të cilën kishte kontribuar shumë në aspektin akademik. Ishte tepër
i gëzuar që manë fund u arrit liria, që objektet po kthehen, që studentët i kthehen mësimit rregullt, i kthehen objekteve të veta tjerat me radhë për universitet. Me përfundimin e luftës dhe largimin përfundimtar të Serbisë nga Kosova, u krijuan kushtet që edhe studentët dhe profesorët shqiptarë të Universitetit të Prishtinës më dikush të vitit 1999 përmes një manifestimi solemne shënuan rikthimin në mënyrë triumfale në të gjitha objektet e tyre universitare. Kur Adleu ishte në rrezikun më të madh, ju i lat librat, i lëshuat bankat, i rrokët armët dhe i mbushët njësitë e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Mirë se vini në Universitetin e Lirë të Prishtinës. Kam dhejër të veçantë që në emër të Universitetit të Prishtinës, që ju përshëndes dhe që ju përgëzoj për këtë ditë të madhe, urime dhe me fatë. Këto lokale ju përkasin ju të nderuar student dhe profesor të Universitetit të Prishtinës. Ju që keni ndihmuar rezistencën kundër pushtuesit serb në Kosovë. Ju që keni përkrahur ushtrinë shlirimtare të Kosovës dhe keni bërë bërtomën e ushtrisë. Ju garantoj se dyrët e Universitetit të Prishtinës nuk do të mbyllen me kurrë. Sot, kur shënojmë këtë ditë vazhdimit të studimeve dhe të lirimit të objekteve universitare, në mesin tonë nuk janë numëri studentëve, profesorëve që humbën jetën gjatë luftës qytetërore. Student që dhanë jetën për lirinë e Kosovës, për Universitet Shqiptar, për Kosovë të pavarë dhe demokratike. Ata kanë marrë diplomën e nderit, kombit dhe trimërisë. Në luftë me sëmundjen e rëndë që e kishte munduar, profesor doktor Ejub Statovci ndroi jetë më 19 tetor të vitit 1999. Shkoi i ri, pa i mbushur 60 vjetë. Shuarje e tij hershme ishte vërtet humbje e madhe jo vetëm për familjen Statovci, por edhe për universitetin, Kosovën dhe shqiptarët në përgjithësi. Me rastin e vdekjes së tij, profesorët dhe studentët e Universitetit të Prishtinës bajtën mbledhje komemorative. Ndonëse profesor Statovci e la amanet që të varroset vetëm në pranitë e familjes, bashkëpunëtorët, studentët dhe qytetarët e Kosovës i bën dërime të merituara dhe vun kurora mbi varrin e tij. Duke respektuar thellë amanetin e juaj, ne shoket dhe miqet e juaj të punës dhe jetës, me respekt dhe dinjitet ju kujtojmë vepën e juaj fisnike, të cilën ja kushtuat arsimit shqip në Kosovë dhe çështjes kombëtare. Në nderim të veprës kolosale për Universitetin e Prishtinës, për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, si edhe për kombin shqiptar, profesor doktor Ejub Statovcit, ju ka ndarë mirënjohje të posaçme nga Universiteti i Prishtinës dhe institucionet e tjera më të larta të Republikës së Kosovës. Ndërto duhet veçuar medaljen e meritave dhe atë me rastin e 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës nga Presidenca e Republikës së Kosovës, si dhe shumë mirënjohje të tjera. Ndërkaq, Qeveria e Republikës së Kosovës në vitin 2009 ka financuar botimin e kompletit të veprave të profesor Statovcit. 7 vepra shkencore të botuara të profesor doktor Ejub Statovcit dhe më se 50 studime, ese dhe punime shkencore janë studime të nivelit të lartë shkencor, si të arriturat të jashtëzakonshme, jo vetëm për shkencën juridike të ne, por edhe për studimet komparative botërore dhe për teorinë juridike në përgjithësi, dhe ato gëzojnë njohje të përgjithshme në shkencën juridike, civile, komparative, brenda dhe jashtë. Vepra e profesor Ejub Statovcit, e një intelektuali adhëtar si ishte ai, do të jetojë për herë ndërbreza, do të jetojë në kujtesën kolektive të kombit tonë.